Po lejohet, ka shumë degë të cilat studentët mund të studiojnë në Universitetin e Medinës. Universiteti i Medinës e ka zgjeruar kapacitetin e tij për sa i përket fakulteteve. Fakultetet fillestare që janë hapur në Universitetin e Medinës kanë qenë 5. Pra ka qenë Fakulteti i Shariatit, Fakulteti i Hadithit, Fakulteti i Gjuhës Arabe, Fakulteti i Kuranit, cili është dhe më i vështiri, dhe fakulteti i davetit, pra ose i thirrjes islame. Këto kanë qenë 5 fakultetet kryesore që Universiteti i Medinës ka patur, por së fundmi janë hapur dhe fakultetet e tjera, siç është fakulteti i inxhinierisë, fakulteti i IT-s, fakulteti i shkencave kompjuterike, fakulteti i si thua i drejtësisë apo i legjislacionit zyrtar saudian, apo dhe fakultetet e tjera që në momentin që ti pranohesh në Universitetin e Medinës, pasi mbyll atë certi, pra pasi mbyll gjuhën, po ata arrin ta kuptojnë që ti e kupton gjuhën arabe, jepet mundësia që të zgjedhësh përmes këtyre fakulteteve atë që ti dëshiron. Po kuptohet shumica studentëve zgjedhin studimet fetare, fakultetet e shkencave islame, por ka dhe studentë të cilët studiojnë në fakultetet e tjera. Dhe kjo mundësi jepet në të gjithë Saudinë. Pra sot sistemi saudian funksionon në një mënyrë që në moment që ti aplikon për të bërë student në Arabinë Saudite, ke shumë mundësira. Pra të hapen shumë mundësira që ti të studiosh në cilat fakultetet ty të interesojnë më shumë. Dhe ka fakultete pa fund. Dhe kjo njëherë e mirë, kjo dilemë e shumë studentëve. Hoqë të kthejmë edhe njëherë të rjetet sociale për fund, ndoshta është bërë pjesë e pandashme jetës tonë, rutinës tonë, ju jeni shumë aktiv në për rjetet sociale dhe shumica edhe të rinjve ju ndjekin në për të gjitha rjetet sociale. Sa është sfiduese apo sa është efektive ky daveti në për rjetet sociale sot? Të them të drejtën, unë nuk kam qenë kur njeri i rrjeteve sociale. I kam hapur rrjete sociale para 2 viteve, pra si thua jam përpjekur të bëj davet me to. I kam patur thjesht për miqtë e mi, për familjarët e mi, për të komunikuar me ta, dhe nuk kam qenë përdorues i rregullt të tyre, vetëm i WhatsApp-it dhe asgjë më shumë. Por kam parë që njerëzit ndodhen aty. Pra kam parë që shumë prej rinis ndodhet në rrjetet sociale. Ata qëndrojnë dhe fatkeqësisht harxojnë orë të tëra duke qëndruar në rrjetet sociale. Dhe e kam parë këtë si mundësi për t'i thirrur ata në diçka më të mirë. Pra për t'i thirrur ata për të lexuar.